Njerës për rrimë që i ke marrë të dë shokë, se ma në zhagë e nërë, ka të në kadarë, se me zalë e nërë, ma për njerë për të ditë ty, se këty në dyve. Se shumë ka mujtë e shëqë, familja këtë, njerë e rritë, përmërë, përmërë, dhe juve të ashtë. Qeve, qeve, njerë e rritë, bashkë që shto. Shumë përmërë. Shahira. Thank you.
Yes.
O me tu zanieta, primele de vere, o mai
rrugë dreke, që ishin afrum nga një kronis, dëshin që kam qysh marrë së tu para atyre që ishishin. Ndë plesh me bjekra, su kur me gjarën, pinon për këshyra ata, pura tjeshëm, lisat borë, në vesh këntore, kjo tash për marrë së tu para tina, pja banë o kull, sali i ferizit, o hoja, o hajde hëtë se këka kru i ftëfte, e i miru i ta hishte, kurse paska, unë e haplau ku masi që ti gullëm të maka, haj bre bura, bre me deta, po bura që kanë kom, edhe veshëm, po veç është një kom e slimon, saj plakon në atë, ka ditë në vetë. E, unë po thëmë, për prisat borë që është po rrinë, pasha Allah e gjithasht më jam hjek. Një s'kanë nga me mojta. E, dhe pak njerë se kemë një kontrol me rasër fezullohen, tani të dikur, me masit e kvim me naserim, po kështë me, kemë i grada asaj punë. Shumë fejtë që të në fotografi të kështë në jetë në jetë? Sa përqesh e tarnicat e mi, jemi 80% për kemë edhe komandon të kemë për kemë. Se e fte ka njësën sëtë me kryetarën me kretë, që për e më rëgohë vizitën, të Zajrë Pajaziti, të Edem Jashari, të ndëmohon në Glëgjan dhe nuk kanë lonë vengun. Që që të rritë njera për njera dhe s'ka që të këtë të shmurve, bori me festa. Bori me festa, falimderit. Nëse më lejeni edhe juve dhe Shamirëve, kryetari Gjargosh është kryetari komunës të Viliqit. Para 3 vjetët dhe më honë tash edhe një vjetë i bunë, po me thonë drejten, na kur thash për herë parë edhe qaj shra që edhe one, tana për nuk prishpun se edhe kjo ka qenë, pa e ka dëshmu vjetën për 3 vjetë, në Viliq ka ndryshu diçka 200% është ka ndryshu unë, dhe në mërkurën pritet një lajë një mirë, ekskluzivisht puna është e tina, merita është e tina, angazhimi tina. Para 2-3 dite e këmonë hash kujetarë, unë e më këmë pabu më rakështë e më këndarë në disa herë me ty më zyre nuk gjojshat. Më kanë thonë njerëzit e qeverisë. 58 herë orë veç për legjë të Viliqit që e këmë. Më ka thonë a jetë Berisha i lukë që kësë dhe më honë qërtu. Ne që hapë të thëmë, unë e astis këshë mujtë me nëzirë projekte 24 orë të ministrit vetëm për mirën e Viliqit. Besën e bura, përpit vetë njeri me pasë, për atë vetë, po edhe natë dhëtë me kompakt tolerantët, kuptushëm se pak pe i ka përcim, e kemi rrëk në domonë njërë sobrën se interesit. Oshtë të punohen, oshtë të ndryshoj qdo venë, oshtë të rëgulluë Viliqin, dhe shka me gjitha fshatrat, une edhe njëherë nëmen të lazëllokët, nëmen këtë ju në mosafirët, falinderej, urime festa të rritë njëra sjarë, në kënë rrëmë. Get up.
Francine.
din här när styr i en kajupjör sen ses i mig kan vi var sen ses vi ju med kan det var på sen kurs mål ni kan var på det vi bäst kan på sig vi
Thank you.
Thank you.
tribut, janë zakonisht madhë. Për këto tradita, të i përqirë shahirat, në një formë të huë në përqyurin. Pra ndaj da serë të falenderojmë nga zemra, në emën këtë familjes Nici, nga fshati si vës, dhe kuda që jenë shqiptarët, qoshin të bashkuar, qoshin të dashur me zveti dhe urime festa u kohë gjithë. Gjithë mund. Hold on, hold on, hold on.
vogel do të drejçar, kush me rëti vatër mar, me dush patën e vetar sot, veç për tur saj me du tur, i rrit qërë që u boni ma, i e ka tu në kote mar, soni najtur në Balkan, i
Selam çatın normal paytan var.
mizet e tërët. Orule kuj përshko se vrasar përët. Yeah.